Kreu i qeverisë së Shqipërisë nuk justifikon të paktën 300 milion lek të cilat thot që i ka deklaruar e me cilat ka ndërtuar shtëpin dhe kjo është një vepër që të çon në burg. Edi Rama nuk mund t'i gënjej dot më shqiptarët se shtëpin në Surrel, që si pas ekspertëve të ndërtimit, është një banes që kushton jo më pak se 2 milion euro e ka bërë me kursimet e gruas. Faktet janë e zeza mbi të bardhë në deklaratën e tij të pasurisë, e cila është këtu. Çifti kryeministror nuk ka deklaruar aq të ardhura sa të justifikojnë ndërtimin e një shtëpie super luksoze me vlerë 400 milion lek. Partia Demokratike po publikon sot dokumentet zyrtare që provojnë se të ardhurat e deklaruara të Edi Ramës dhe të ardhurat e gruas së tij nuk kalojnë vlerën e 100 milion lekve dhe nuk justifikojnë dot vlerën 400 milion lek të shtëpisë në Surrel. Në vitin 2011, përpara nisjes së ndërtimit të shtëpisë, Edi dhe Linda Rama kanë deklaruar se të dy bashk zotrojnë 80 milion lek. Në vitin 2012, Edi Rama ndërton shtëpinë e tij në Surrel dhe kur mori detyrën e kryeministrit, një vit më vonë deklaron se ka shpenzuar plot 400 milion lek për ndërtimin e saj, pra plot 5 herë më shumë se sa kursimet që kishte gjendje çifti Rama. Ku i gjeti Edi Rama 400 milion lek për ndërtimin e shtëpisë super luksoze në Surrel, kur bashkë me gruan kishte vetëm 80 milion lek kursimet?